Dëgjova, se keni qi, mirë keni qi, si jeni? Djalosh, djalosh, a, paske ardhur. Po, paske ardhur. Po, shumë mirë, shumë mirë. Atëherë do të provojmë bashkë. Do, që do bëjmë? Po, do bëjmë një provë. Do bëjmë provë patallënda? Jo, jo, do bëjmë një provë, do bëjmë... Kostumi? Jo, jo, mor djalosh, do bëjmë një provë bashkë, më kupton? Unë me ty prova? Dal në faqet para gazeta shumë në ty, e? Jo, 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 dëgjo, dëgjo, djalosh, A më thirre këtu, në televizion. Djalosh, do po. bëjmë një provë. Që të fillosh punë në televizion, duhet që të bëjmë një provë, më kupton? A do të bëjmë një provë? Ashtu, shumë mirë, shumë mirë. Shko në qendër. Po, jo, jo, jo. Ku po shkon? Ka Skënderbeu në qendër. Jo, mor djalosh, jo, zër vend në qendër të studios, të lutem. A në qendër të studios. Ashtu, po, shumë mirë. Atëherë. Mirë jam to? Je shumë mirë. Fillojmë provën. Fillojmë. Të dashur teleshikues, këtu nga plazhi i Durrësit, nga ku kemi dërguar atje dhe korrespondentin tonë, i cili do të na informojë për situatën, le ta pyesim pak, si duket bregdeti? Po ju pyes për ujin e detit që ju lag këmbët, për peshqit e shumtë të kuq, të bardhë e me ngjyra të ndryshme, për çfarë keni për të thënë? Mos pe bar. Jo, shiko, shiko. Iri, iri, hala. Djalosh, djalosh, më keqkuptuat. Edhe një herë, nuk u morëm vesh. Atëherë. Me imagjinatë, e kupton, e kupton ç'do të thotë me imagjinatë? Me imagjinatë. Ashtu. Me imagjinatë, unë jam në studion e lajmeve, kurse ju me imagjinatë jeni Korrespondenti ynë në bregun e detit. Ne do bëjmë një lidhje direkte, do bëjmë një provë. Pa te fal më çon, thash se dul se gjiri tyre. Shumë mirë. Atëherë, provojmë me me imagjinatë. Me imagjinatë. Atëherë, pra një lidhje direkte nga bregdeti i Durrësit. Pasi? Mirëdita. Kukësi, Tropoja. Djalosh, djalosh, edhe një, nuk po merremi vesh. Mirëdita është përshëndetje. A, përshëndetje. Mirëdita. Alo, më më, Me imagjinatë, a? Po, po, me imagjinatë. Alo, më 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 të gjithëve, jemi këtu në bregdetin e bukur të Durrësit. Kallëballiku moll, kanë ardhur shumë tarista. Turista, turista. Tarista, atë po them. Turista, mor djalosh, turista. Tarista, pra atë jam duke thënë. Dakor, tarista, tarista, dakor. Kanë ardhur shumë tarista, edhe këto tashti janë grumulluar këtu, po nuk ka shumë vend për të ngulur çadrat, sepse hotelet janë bo deri ke bregu dytë i detit, me thonë drejtën. Po aty ku ka nja dy pëllëmbë rënë, aty çadrat janë aq afër me njëri tjetrin, sa ti i thu këtij komshiut, ma kruj çik kamën time se e ke ma afër. Kurse po pate muhabet me këtë tjetrin i thu, i futit prej me thojve. Mirë, shumë mirë. A mund të na thoni, a mund të na thoni ju lutem se si është rëra? Rëra? Rëra. Ja. Është rëra atje ku ndodheni ju. Rë rë. Djalosh, rëra, rë, si i thoni ju? Rona, çon Ron. A Rona, Rona. Mirë, shumë mirë, Rona. Si është Rona? Rona, më ka kriza të vogla kështu timta. Jo, jo, djalosh, po të pyes, a është e pastër Rona? Me imagjinatë, a? Me imagjinatë, me imagjinatë, sigurisht. Shumë e pastër. Mirë, dakord, do ta bëjmë kështu. Po, po të jap një pamje që të të ndihmoj më mirë, dakord? Pa, ku pamja? Ja, po të vë një pamje nga mbrapa. Jo, jo, është është një pamje, është një fotografi mbrapa jush, mbrapa jush. Po, jo mor djalosh, nuk ta kam varur në kurriz, e ke mbrapa, mbrapa. Djalosh, ktheu pak mbrapa, të lutem. Rrotull, a, ashtu, ashtu, provojmë, provojmë. E dija, e dija, pa, thjesht doja të të provokoja, këta. Këta. Pa, siç e shikoni të dashur telespektatorë, plazhet tona janë shumë të pastra. Kjo jo se i mban pastër bashkia ose kena ne ndërgjegje, po se na vijnë në ndihmë delet tona të dashura, që hajnë plehnat që hullim ne, edhe delet e bëjnë plazhin bashkë me taristat. Turistat, turistat. Falin, një falënderim, një duartrokitje për delet tona. A mund të na thoni uji si është? Me gaz. Jo, jo, desha të them uji. Pa gaz. Po jo, mor djalosh, po them uji, uji. A, kështu si qullë, si lagë, kështu, kështu. Jo, jo, Edhe një herë, nuk nuk po kuptohemi. Unë po të pyes për ujin e detit, po them, a është i pastër? Të me imagjinat, me imagjinat. Po, imagjinat, ja. Pyesni. Sa thoni pastër, sa thoni Shumë mirë. Atëherë bëni një vox pop. A? Një vox pop. Pyesni, py, pyesni me mikrofon e kam fjalën. Pyesni dikë aty rreth e rrotull. Nuk ka disk, nuk ka një as ke rrethi as ke rrotulla. Po po provo diçka me me imagjinat, me imagjinat, me imagjinat, po se me imagjinat, me oho. Çkina, se ke ti mi, mi, fami, ti mi, je ka shtëpia mi, gru, ja, oj vogël, oj çuni, çuni vogël, s'ka gru, oj vogël. Çuni vogël, po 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 çfarë thotë, çfarë ka? Çuni vogël, gjatë si, gjatë si duket. Ka shajt ka rëpt. Kush? Ky çuni. Ai çuni atje? Po po ky çuni ke mbestej se çajti ka rëpt. Aty mbaje se ja tregoj unë atij. Do të më shikojë mua ai. Ai si mund të më shajë mua ai. Unë jam. Qetëso, qe, me imagjinata po, me imagjinata po, qetëso po, o imagjinata. O imagjinata gjitha.